Ka turpi më ti se po të shpreh ndjenja drejt. Ore, Na dali fëmija si pjell ropsh. E, ja, mirë që e Gjo, përdor këtë fjalor, po gjo. çon fjalor të ke. E, nuk fol me, rrit bëjmë, rrit bëjmë muhabet, rrit bëjmë, rrit bëjmë, rrit. Po kshu, po kshu buzët, make-upin këto kush ti ka, a i lyn vetë apo vetët e ne? Vetja. A je kështu artiste për make-up? Shia rob, qa talenti pas si pas ke bë buzët. Si klon, qa janë këto kështu, e ke pa? Qa të vjen në orësh vetë apo ke marru në shkollë në i gjë? Vet, asë Si ka mundësi, mo vlla, shia rob dhe bukur, dhe talente, dhe zgjuar. Artiste e kam mësu, e kam pa kot në YouTube, ta si për njerëzit make-up, ti pa në YouTube dhe i provu vetë. Qa thua? E të e më Ja, ore, fix, po të them, fix, dorë më dorë, po me no me bëne i video kështu ti me i tregu që shikon njerëz si e bëjur make-upin, qia rob të morën të Top Channel-i me ly ato të Big Brotherit, ato paske talent. Për, o, diça talenti paske. Mirë, a ta bëj kur ka qenë hera fundit që ke shku me i çun? Para vitit të ri. Para vitit të ri, bi një kenja 5-6 muaj pa uqi. Aha. Po mirë, sot që do qina bashkë, se mos je me ato moj. Ja, si kam kalu. Thuj për Zotin. Për zotin. Po tash ja të marrë në hotel apo do qina në makinë? Nuk e di. Ku ke qef? vendos ti ta. Po ku ke qef ti mër, se s'ka në gjë. Po tash unë Instagram s'kam. A ke Snapchat? Po nuk qina në Instagram në moj, takona live, që du më Instagram? Ah, për të fol. Mirë vesh. Ah, për të fol, Snapchat kam. Për të jap emrin. Jo, mos ma jep emrin, jo, ma jep pastaj. Ma jep pastaj, se të them unë. Mirë. Ë, qa do thosha, unë se do t'jap unë emrin tim, gjej mu në Instagram. Kur ta mbyllësh live-in, shnoje emrin, e ke, unë emrin e kam kështu në Instagram. E kam kështu në Instagram. I forti prej krejtve, 1, 2, 3, 4. Aha. Bëj fo. Po me sheikun, pse, jeni zi apo qa? Po shiko për çaj jam, shiko për çaj jam zënë me sheikun. Bravo, herë se i pasken gjetë gjitha historitë. Shiko për çaj u zura me sheikun, se sheiku është shumë kurv. A di ç'm ka bë? Tashi nuk i vej edhe shumë faj, edhe shumë faj nuk i vej, po shiko tashi. Un kam pas një dashur. Kjo kishte i motër binjak, edhe ishin të dyja i soj, po unë me këtë gocën kisha 2-3 vite. E doja shumë, e doja me gjithë shpirt, e prezantova në familje e njërën tjetrën. Po nga që e kisha sheikun shumë shokun, çau karin, aman ma bëj mu motrën, aman ma bëj mu motrën. Kjo motra sheikut më thosh, kjo motra kësaj nusës time më thoshte nuk e du sheikun se ngjan me atë Luanin, a e ke pa atë Luanin që del TikTok? Ju qiva gjakun, ju qiva rob, dhe që bën kështu si rrot ka. Sheikun ngjan shumë me atë, edhe bukur, ja musha me jenën kësaj, pranoj kjo dilnin për kafe gjithmonë unë, sheiku, nusja ime dhe motra nusës, gjithmonë. Tashi iki unë ja 5-6 ditë në Belgjik, se kisha i hall familjar të bëja babin synet, se e kam tri plakun, ja 61 vjeç kështu, edhe thash ta bëjmë synet, se ha sot e nesër, e sot e nesër, e shkum bëm i fest atje, e bëm synet e kështu, po nuse nuk e mora unë se s'kishte pasaport. Kur vi unë tash në shtëpi, gjej sheikun, tu shi nusën time. E i thashëm, që e tu bë kar? Hish, tha që? Po kar, nusën time, jo, është e imja, tha, nga që jam binjake ato. Tashi, unë s'di ku t'ja vej fajin, thash, kjo nusja ime e njifte. Sheiku më thoshte mua e ngatrova, po pse mor kari, thash unë, nuk e shefti ka i nishan të pidhi kjo, e ka nusja jote? Si vura re nishanit, unë tha, si vura re, thash, kur qia bën llap pidhi, jo asnjëherë, tha. Si jo, e thash. Kjo nusja, po mirë kjo, i thash ti, e u mërzita pastaj mu duk si tradhtie, e shava sheikun atë gocën e nxorra, e thash ik, kalova e 3-4 muaj piva kështu ilaçe për depresion, morën një herë më çuan në spital, kam netja 6-7 muaj ato kohë kam vujt shumë keq. Pastaj kur dola e logjikova, thash sheiku me vërtet se ka njoft. Kjo ka qenë kurv, ka dash me uqi me sheikun, e thash hajt në pjellë motrës. Edhe e lash, nuk u mora më. Edhe po prap nuk e flas, se nuk e shoh dot sheikun më në sy, a kupton? Se më duket them shia rob, ky ka shia atë unë ti fol prap ti edhe nuk bëhen më. Po dhe uksi? O ti drej sa interesume që e ke më Jo, deksha u për ty sa e mirë. A, ma qesh herë këtu te kamera, qesh herë këtu. Pash, pa, dil herë, dil kam. Dil, hiqe dorën. Dil. Po, po me dhe u kështë. A, ma, dil herë këtu se pas ke qesh me si fëmijë i vogël 40 vjeç. A, ma. Qesh, o deksha, u sa e mirë. O deksha, u sa e mirë. Ej, po kështu a ke, po kështu a ke ndonjë farë trupin e gjë, dal shof. Am qash mos jetë live në TikTok se më bë me, më Po, bë për, në me me në gjë. po për kokë të motrës, më po bëjmë muhabet tamam tash i po folim privat. Dal shof ça trupi ke?